Besa e Pejës ka mposhtur Trepçën 89 3-2, por ky rezultat nuk i garanton qetësi për ndeshjen e kthimit. Takimi i luajtur në stadiumin Shahin Haxhi Islami të Pejës në kuadër të gjysmëfinales së parë të Digital Kupës së Kosovës u dominua nga vendasit. Mirëpo, kur ata ishin pranë finales, Mitrovicasit u zgjuan nga gjumi dhe shënuan 2 gola që ja rikthejnë shpresën për finale. Ende pa u rehatuar mirë tifozët në stadium, Besa gjen golin e epërsis. Ishte Kastriot Regja që shënon pas një aksioni të rrjedhshëm në minutën e dytë. Loja e mirë e pejanëve vazhdoi edhe në minutat në vijim. Në të 34-ën, Mark Milicajt ja mohon golin shtylla portës së Enes Manxhollit. Edhe pjesa e dytë nis mirë për bardhëkuqt e trajnerit Arbnor Morina. Ata që në minutën e 48 fitojnë penallti përmes Fatih Karahodës, këmbët e të cilit pengohen nga iriu Albert Kaqiku, për çka gjyqtari Genc Nuza akordon 11 metërsh. I sakt ishte mes fushori Fetim Kasapi. Besa nuk ngopet me gola dhe bën trysni edhe për golin e tretë, të cilin e arri në minutën e 56, kur Fatih Karahoda gjen këndin e majt të Manxhollit. Duke parë këtë rezultat, trajneri Afrim Toverlani inkuadron në lojë veteranin Emin Baliqi, derisa më herët kishte hyrë në lojë edhe Kreshnik Lushtaku. Ndërrimet dalin të suksesshme, pasi arrin ta kthjellin Trepçën 89. Fillimisht Drilon Musa humb rast të artë, kur gjuan Sky Portës. Portën nuk e gjen as Fisnik Papuqi i Besës. 10 minutat e fundit flasim për Trepçën 89. Mesfushori Ibrahim Peci arrin që me një gjuajtje nga largësia ta mposht Flamur Nezirin dhe ta rikthej shpresën tek skuadra e tij. Ky gol ju jep zemër Gjelbë Rezinjeve, të cilët arrin të shënojnë edhe 4 minuta më vonë. Emin Baliqi gjen bukur Blerand Kurtishajn e kë me kokë realizon për 3-2. Ky rezultat tani më shumë favorizon 89-shin, pasi me një fitore me rezultat minimal 1-0 ose 2-1 e dërgon në finale. Në takimin tjetër të luajtur në Prizren, Drenica e Feronikeli luajtën pa gola 0-0. Ndeshjet e kthimit zhvillohen me 6 qershor.